Gjërat po bëhen serioze. Romeo Veshaj dhe Alexia Peleshi fillojnë bashkëtesën. Romeo Veshaj ka nisur prej disa muajsh një romans të re dashurie me Alexia Peleshin, vajzën e Niko Peleshit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Disa ditë më parë, Romeo dhe Alexia postuan në rrjetet sociale fotografi nga e njëjti vend në Vlorë dhe prej kësaj kohe nisën dyshimet e para që ata të dy janë bashkë. Më pas u vure vet, Alexia kishte ndarë në rrjetet sociale foto në makinë ku mund të dallohet fare lehtë që është me Romeon. Ndërkohë ne kemi mësuar disa burime se lidhja e dyshes ka avancuar më shumë, se ata kanë nisur edhe të jetojnë bashkë në një shtëpi. Raporti mes tyre duket shumë i fortë dhe ata kanë menduar që të jetojnë këtë lidhje në privatësi të plot. Madje disa ditë më parë, Alexia publikoi në Instagram një foto në të cilën shihe për krah aktorit të humorit, teksa Alexia nuk ka nguruar të ndaj foto të tilla, imazhe në rrjetet sociale me Romeon, ky i fundit nuk ka bërë asnjë reagim dhe nuk ka dhënë asnjë shenjë deri më sot për lidhjen e tyre.